garantohet ai që duhet garantohet. Kur? Edhe një herë nuk duhet të vëmë drejtojmë bishën gjithmonë vetëm nga aktori publik. Nuk e ka vetëm ai fan, këtë duhet ta ndajmë njëri mirë, duhet ta ndajmë një vendim. Por shteti është ajo dora e pala mbi palët. Është ajo pala që orienton, është ajo pala frymëzimit e gjithçka nëse funksionojnë gjërat mirë. Dhe dua ta lidh shumë shkurt me një aspekt që ne masa e prekëm në mënyrë të vazhdueshme, por nuk e adresuam ndoshta deri në fund. Bashkia. Sa janë bashkitë të përgatitura në dimensionin e parë vizioni që kanë dhe vizioni shërose strategjia. Sa po kanë dalë nga zgjedhjet? Janë me drejtues. Jo, nuk e kam tani, nuk e kam tani. Me drejtues të rinj. Kjo besoj mund të jetë një problematik tjetër për marrjen e detyrave. Apo kaq pak domethënë kanë ndryshuar kaq pak drejtuesit dhe sidomos bashkive bregdetare pothuajse nuk kanë ndryshuar, janë vetëm Himara, domethënë ka. Saranda ka ndryshuar, Vlora ka ndryshuar. Ka ndryshuar kryetari, po jo qeverisja, jo ana politike. E kuptoj, megjithatë, domethënë edhe ky ndryshimi i drejtuesve. Nuk është ky problemi. Më të shpresoj që nuk do bëhet në problem. Në momentit e kam edhe para ca kohësh edhe në vazhdimsi se po flasim për vizion, strategji. Në kontekstin e vizionit që më shërohet i dokument strategji. A kanë strategji mbi turizmin bashkit? Një pikë pyetje. Shumica ndjenin time nuk kam, nuk mund të them, nuk kanë, nuk mund të them rastin konkret, por jam i sigurt dhe kjo pastaj, edhe nëse do e kishin një strategji që edhe kur e kanë mirë se e kanë mbështetur nga një NGO, që a kanë shkruar mirë nga universitet, çështja është a kanë staf dedikuar. Sepse nëse flasin, ai sigurisht nuk do dalë kryetari i bashkisë, asaj stafi, as strategjia ta bëj këtë punë konkrete këtu. Por kjo punë zbatohet kur ka frym. Dhe fryma krijohet kur gjithë aktorët janë të pajisur me atë çfarë duhet të jenë pajisur. Po kure, kure e din që turizmi për është pika ku duhet të përqendrohen të gjithë. Ata e din. Nuk mund flasim për pasojën nëse ne nuk kemi para prirë me shkakun dhe shkaku është. Të po përpiqemi të gjejmë. Ka ndërgjegjësim nga aktorët. Aktori, kryetari i bashkisë dhe stafi i tij që duhet të jetë sësht praktikisht po ta them, shumë bashki sot s'kan staf, edhe kur e kanë, i kanë punësuar me diploma që s'kan lidhje me fushën dhe kjo krijon një mungesë plotësie, mungesë të hësohen me punësohen mbi bazë këtyre të profesionalizmit. Pastaj kjo na futet në mënyrën se si funksionohet administrata, probleme të tjera që ka një gjë që shumë pastaj nëse s'është kjo.